Prej 20 vitesh, familja Fezullari në Pogradec u dhuron pako ushqimore për të varfrit në prag të festave të fund vitit. Këtë vit, vëllezrit Lirim dhe Bajram Fezullari ndan 1000 pako të tilla për familjet në nevojë të Pogradecit, ndërkohë që më shumë se 1000 pako të tjera do të shkojnë edhe për familjet në nevojë në Librazhd, Korçë dhe Tiranë. Ju faleminderit. Shëndet të kenë, faleminderit jo njëherë, po se, si thonë, kemi nevojë për një lapë më të mirë, jo për këto. Shëndet, Zotit të mirë audhënt, edhe jetë një vitin barë për të gjithë. Unë jodi për faleminderit me ka që na kanë dhenë. Nima rovët, pranari që na i dha. Faleminderit të që na japë. Jemi të kënaqur që na ndihmon kaq shumë ky, edhe e uroj gjithmonë sukseset këtë në jetë. Vlej shumë vlejnë, po jo vetëm një firme në Pogradec, të janë këtëra 5 firme se Pogradec pa punë tërë. Kjo është tradita që biznesmenve Fezullari u a ka lënë baba i tyre Feridon Fezullari dhe ata e vjojnë prej 20 vitesh tashmë, jo vetëm për të qënë pranë të varfërve, por edhe sepse këtë e quajnë si një bekim për rritjen dhe zhvillimin e biznesit të tyre. Njëri nga biznesmenët, Bajram Fezullari, i bën thirrje edhe bizneseve të tjera të solidarizohen dhe të dhurojnë ndihma për familjet në nevoj. Ky aktivitet ka shumë vitesh, ka filluar te imat dhe ne si dy vëllezër falenderojmë Zotin e ardhë para që na jep mundësin të uvim këtyre familjarve në tavolin e tyre për vitin e ri dhe festat e krishtlindjeve. Kur fal një të vinë 10, ftoj bizneset e tjera që të ndjekin këtë rrugë që ndjekim ne, të ndodhen në këto familjet e varfra që janë. Dhe besoj se këta urimet që marrin e sot, na vinë në vitin 2019. Qëse nuk e bejmë, në datën 1 të vitin 19, ne nuk jemi të gëzuar. Kryebashkiaku i Pogradecit Eduard Kapri, duke vlerësuar kontributin e biznesmenve, thot se ky angazhimi i vëllezërve Fezullari është një mundësi për shumë familje në nevojë të Pogradecit për të festuar si gjithë të tjerët festat e fund vitit. Faktikisht kjo është shumë e nevojshme edhe për bashkinë e Pogradecit, duke qenë se kemi shumë familje të varfëra dhe në ndihmë ekonomike dhe kjo është një ndihmë modeste që u jepet pikërisht këtyre familjeve për të kaluar sa më gëzuar festat e krishtlindjeve, po dhe të vitit të ri. Familja Fezullari ka një aktivitet në Pogradec dhe normalisht kanë dhe shumë të punësuar, po një falënderim të veçantë desha t'i jemi për këtë veprimtari bamirëse që bën në Pogradec që vërtet u vinë në nevojë këtyre familjeve. Familjet në nevojë u përzgjodhën nga vetë biznesmenët, por edhe fal bashkëpunimit me bashkinë e Pogradecit, e cila ka identifikuar familje të cilat me të vërtet ka nevojë për ndihmë.